Nga lushnja ku ka nisur një sëri takimesh me qytetarët, lideri i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka paralajmëruar nisjen e protestave kundër qeverisë dhe u ka bërë apel shqiptarëve të bashkohen këtyre protestave. Krye Demokrati Basha u shpreh se qeveria ka harruar popullin shqiptar, teksa shtoi se moçalorët nuk janë shqiptarët e thjesht, por janë ata në Tiranë ku bëhen pazaret e ndyra të dyshes Rama Meta. Basha vuri theksin tek niveli i lartë i korrupsionit të kësaj qeverie, si e keqja më e madhe me të cilën po përballen sot shqiptarët. Prej muajsh keni dëgjuar Tiranën politike të flasë, të premtoj, të zotohet, të thurë intriga, të akuzoj e të akuzohet. Ndërkohë që kjo ndodhë, politikanët, qeveritarët, aliancistët e një prillit, vetëm sa majmen në pasuri, në katandi, në shuma, qindra milion euro, si që kanë dalë të palarat në pazar, jo nga ne, po nga dokumente ndërkombëtare. Ndërkohë që kjo ndodhë, qytetarët shqiptarë, të rinj, moshuar, të punësuar e të papunë, si përmarës e të vetë punësuar, kriden çdo ditë në vështirësi të panumërta. Basha nga Lushnja premtoi se listat e kandidatëve të Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme do të konsultohen me elektoratin dhe nuk do të merren vendime mbi interesa klienteliste.